42 parti janë regjistruar pranë KQZ-s, ndërkohë që Partia Demokratike së bashku me aleatët e saj zyrtarizoi bojkotin e procesit zgjedhor. Ky moment ngriti në foltoren e kuvendit kryeministrin Edi Rama, i cili përvijoi rrugën e majorancës në këtë situatë. Edhe ne nuk kemi ndonjë zgjedhje tjetër, përveç se të vijojmë rrugën tonë pa u ndalur të merrem me ta. Do me thënë pa devijuar nga rruga e zgjedhjeve 30 qershorit. Por këtë herë qasja e kryeministrit ndaj situatës ishte ndryshe. Për rreth 40 minuta Rama ka shpjeguar se përgjegjësia për krizën politike nuk është e majorancës, duke risjell në vëmendje marrëveshjen e 17 maj të dy viteve më parë. Kjo kujtes duhet u vlejt gjithë atyre që për një arsye ose për një tjetër, sot kanë të drejtë të mendojnë se zgjedhjet janë anormale në kushtet kur dy parti politike jo të parëndësishme i kanë braktisur ato, por nuk mund dhe nuk duhet mendojnë se jemi ne që duam këtë gjë, jemi ne që priremi drejt kësaj gjë. Ne thjesht s'kemi asnjë rrugë tjetër. Nga foltorja e parlamentit, lideri i majorancës u ka kthyer përgjigje të gjithë atyre që akuzojnë për arrogancë. Na akuzojnë për arrogancë, po kam frikë se përtej dukjeve dhe përtej interpretimeve të mundshme të një mënyrë apo një mënyrë tjetër komunikimi, ngatrojnë vendosmërinë për të çuar përpara reformat që kemi marrë përsipër me arrogancë. E për të bërë diferencën mes kësaj qeverie, para arsyes se Rama ka sjellë në vëmendje 21 janarin e 2011-s. Se nuk po them kush i ka dëgjuar protestusit gjatë poshtë dritares kryeministrisë pa ja u kërcitur plumbin lurët ballit. S'po i hy kësaj. Nuk po them kush i ka dëgjuar protestusit dhe opozitës pa i prekur me dorë. Tani thonë pse na prekni me gaz. Po me qatë ju prekin? Me qatë ju prekin? T'ju tundim ato palmat që t'ja u bëjmë më të letë erën nga mbrapa që t'ju fusim pushtet. Ndërsa në lidhje me denoncimin e opozitës për fenomenin e blerjes votës, Rama ka shigjetuar lësinë. Këndon çdo ditë këngën të shpëtojmë Shqipërinë nga ata që na blejnë vota, po shpëtoheni pra, gjysmën e punës e keni bërë, keni dalë në rrugë, tani nga rruga shkoni në shtëpi dhe Shqipëria ka shpëtuar. Mjafton kaq. Bëni prov të rrilës e ia një turn pushim dhe mos hyn zgjedhje, nuk ka blerje votash, nuk ka shitje votash. Se s'ka kush i blen, s'ke ku të shesësh. Kryeministri Rama ka komentuar edhe partinë më të re të së djathtës, Bindjen Demokratike.